të ndërruar shikues, është një ndër ditët, le të themi, më të ndezura të politikës shqiptare. Na rikujton disi ngjarjet e 98-s kur Berisha sulmonte kryeministrin, por me intensitet më të ulur. Sot ka hyrë në selinë e Partisë Demokratike, ashtu siç kishte premtuar në fakt ditën e shtunë kur bëri edhe mbledhjen. Patëm një, le themi, marshim të ti drejt selis Partisë Demokratike, për fati ishte pa incidente, pas një lloj rezistente nga ana e opozitarve të ti, nga Zoti Basha dhe njerëzit që e mbështetin, mbajti një konferencë shtypi si për të treguar që mua së mdalon do të njëri. Ndërkohë, nuk kemi reagime nga qeveria shqiptare, në fakt nuk e dim a ka kërkuar Zoti Basha ndihmën e policisë, nuk kemi një reagim nga palët e tjera politike, por gjithsesi ky është një zhvillim i cili ja vlen të diskutohet. Unë kam të ftuar këtu Zotin Arben Meqe, Zotin Meqe, mirëmbrëma, mirëserdha, dhe ish deputetin Alit Valteri. Zotin Valteri, mirëmbrëma, mirëserdha. Mirëmbrëma, mirëserdha. Të dy në fakt e keni filluar me Partinë Demokratike o sa ikët, e latë. Zoti Meqe, e fillojmë me juve si më i vjetër të PD-ja, se Aliti ka qenë antari forumit rinor, kur ju e keni filluar. Si ju duk sjellja e sotme, si të mos sjellja Zotit Basha, edhe e Berishës, gjithë në gjarja. Shiko, po futim një dinamik post zhvillimeve institucionale të pretenduara të kuvendit të 11. Është një dinamik që ka shumë papritur nga pas, por në finale, në gjykimin tim gjërat janë të qarta, pavarësisht mënyrës se si operohet. Gjithë puna është si do vemi deri në finale. Po ja paraprakisht finalen, finale për mua është Partia Demokratike do të ketë dy koka. Do t'jen dy parti, njëra për cilës tashmë është e qartë, që është në pozicionin anti-amerikan, po e them hapur që në fillim, sepse këtë linjë do të vazhdoj, se kjo është bindja ime, u edhe hequr nga Sali Berisha, dhe partia tjetër, e cila në duket parë është Lulzim Basha, por mendoj që do të ketë një proces të mëtejshëm, një fas të dytë të riorganizimit të kësaj partie, që do të vi si një parti pro-amerikane brenda Partisë Demokratike, që do të jetë një linjë me një përbërje të fuqishme intelektuale dhe që mendoj që në proces do të ngrihet. Me përbërje të fuqishme intelektuale, nuk duke se Zoti Basha ka ndonjë afeksion ndaj intelektualëve, nuk ka ftuar ndonjë intelektual deri tani, nëse përjashtojmë Zotin Gazbardhi. Nëse ne sot deri më sot kemi parë Lulzim Basha, do të kuptojmë që Lulzim Basha asnjëherë nuk ka qenë njëshi në atë parti. Kanë qenë dejur. Përveç analizëve që mbështeteshin nga Berisha, që thoshte Berisha s'ka fuqi në PD, të gjithë të tjerët e kanë të qartë. Pra me fjalë, kur unë duhet të analizoj Bashën, gjithmonë do të kthej në pozicionin që është herë e parë, kur ai është njëshi. Në të gjitha rastet nuk ka qenë njëshi. Ka patur tentativë. Ku je njëshi, se mund të jesh njëshi në një kontekst ose çfarë vlere ka. Gjithsesi, tani që ai është njëshi, unë pres që të shoh atë që Partia Demokratike duhet kota kështë bërë, dhe të për cilën në gjitha tavolinat tona të debatit kemi thënë, Partia Demokratike ka nevoj për një reformim të thellë. Dhe reformim të thellë dhe thotë që gjithka që të bëtuar të tani duhet të qbëhet për të riprodhuar një gjë shumë mërë më të mirë nga qështë. Dhe shumë mërë më të mirë nga qështë dhe thotë që të ndryshoj në themel mënyra se ka funksionur kjo Parti Demokratike. Pra në qëse ju dhe mësot me drejtë thoni që rrotull bashës janë këto kontingjente, të cilat nuk formatojnë në një trup, e cila do t'jetë trup e fuqishme që mund t'i thuash edhe intelektual, unë nuk diskutoj për këtë trup. Zoti Meqe, nuk kemi asan intelektual as politikan, orë të ishim politikan, le themi të një kalibrit vogël, kemi për mua ata që janë bashkë me bashkën janë burokrat, janë teknokrat, që i ka promovuar si politikan, po politikan së shbëras njëri për e tyre. Pa provuar. Qiko, si që ishtë... A tyre se ka promovuar, edhe Gazbardhi që provoj një la një të vdekur aty. Gjise si unë thash, dherë më sot, gjitha e politikë në Partitë Demokratike nuk është bërë nga Basha, dhe gjithë kësë staf i prodhuar nuk është staf realisht i prodhuar nga Basha, por nuk du të prështojmë faktin që në atë panel që është prënd Bashës, pavarësisht opinioneve tona, ka një trup e cila ka manifestuar identitet politik. Kush? Gjerida Tabaku, Grida Duba,
Ma morën nga. Këtë them unë, sepse ka shumë. Grida Duma ka dëshirë të bëhet politikanë? Gjithsesi, ka nervë për të bërë tillë. Dakord. Nervë debati është tjetër të bëjmë debat këtu tjetër. Po, sepse politika... Ju të dy keni qenë politikanë, unë të pak të nga vëzhgjime dhe njohë dhe e di që politikan nuk është të bësh debate, se kështu do kishim dalë ne analistët deputetët më të mirë më të votuar. E ju keni drejt për këtë rast, sepse praktikisht politika ka qenë o politik që bën Berisha duke marrë turma të duke nxjerrë në rrugë, o një politik konstruktive që është konstruktive debatit si fazë e parë, dhe në fundit politika konstruktive, politik debati është, ku se cili nxjerr para opinionit dhe jep kapacitete për të thënë që unë jam një person i përgatitur për të marrë pushtetin. Mëtej, do të jetë pushteti i cili do testoj se sa ti je i afër të administruar pushtet. Po nuk mund t'i them fjala vjen unë Jorida Tabakut ose Grida Dubës, me qenë se i morën si personazhe, që janë pa aftë drejtojnë për sa kohë që ato asnjëherë nuk kanë patur pozicione drejtuese, por kanë patur vetëm një detyrë, ta themi në gjithë të 8 vjet që ka qenë opozit, të debatonin. Dhe duhet thënë që në debatim këto kanë qenë prit vërtetës konkurues në debatim. Kjo ka qenë politika që është bërë. Çfarë mund prisja unë tepër se kaq? Ndërkohë kur ka patur vetëm një gjë, o do bëjmë debat, o do largohemi nga pushteti. Dhe alternativa për mënyrën e administrimit të pushtetit, Partia Demokratike nuk ka patur. Gjithmonë ka tentuar të largohet. Unë e kuptoj politikën tuaj për promovimin e kuotës rozë, por problemi është që në përballje elektorale këto të dy zonjat që unë kam respekt për to, se ndoshta kështu duhet të jetë politika shqiptare mbas 30 vjetësh, po në përballje elektorale si po kanë që duan një çik nuk. Atëre vazhdoi ti. Nuk kanë marrë rezultate maksimale. Jo, ok, maksimale nuk mund të them sepse i kanë marrë në territorin ku ato kanë punuar kanë marrë rezultate. Nuk mund të po të marrësh përsi për një si them unë një femër që edhe në aspekte të moshës, edhe në aspekte të përfaqësimit në shoqëri, të marrësh përsi për të administrosh një zonë të tërë elektorale, në një agresivitet në cilën funksionon politika shqiptare dhe në një politik, tani po qëndrojmë në PD-s për të kuptuar se sa këto mund të evidentoheshin. Tani u ndërtu një strategji nga anë Partisë Demokratike që Savajin tash ti bastionin e Sodjathës. Ta çoshin. Është i gjithë. Ose për Durrësin, Durrësi kur e fiton rastësisht e majta, se është një bastion i Sodjathës, tani të çka çoke më të madhe të bëjnë. Ose të çojnë në një zonë elektorale që voton historikisht djatha. Gjithsesi. I bie vetëm të çojnë në Bafore e mos fitosh pastaj. Gjithsesi, në qoftë se ne do të mendojmë që në divizet për këtë drejtuesit politik, i cili do të ndryshonin situatën politike në Shqipëri, këtu duhet të mendojmë mirë ne pastaj, sepse në qoftë se ka një të mesme të rezultatit Partisë Demokratike dhe Partisë Socialiste në fushatë elektorale dhe Durrësi doli relativisht mbi këtë të mesme dhe Kavaja mbi këtë të mesme, nuk mund të pretendoja unë që këto do të sillin fitore për sa kohë që ky është rezultati i mesëm në gjithë Shqipërinë. Dhe shpeshherë ne kemi debatuar dhe kemi thënë janë vjetë se nuk janë vjetë zgjedhjet. Nuk vjen zgjedhjet në mënyrë uniforme në çdo vend. Për sa kohë që rezultati është uniform gati në statistikë në çdo vend, do të thotë që kemi një rregullsi të procesit zgjedhor. Okej. Jo, unë mesatarja nuk mund të pretendosh që të fitosh mesatare në Kavaj, sepse ç'a do fitosh në ç'a them në Lumën e Vlorës, po thaja. Historiku i Kavajës ka qenë më tepër imazh, sepse historiku i Kavajës nuk është që ka qenë historikisht bastion i Partisë Demokratike. Ka qenë imazh i fillimit të Partisë Demokratike, por mos harrojmë që në Kavaj ka kontingjente shumë fuqishme Partisë Socialiste dhe vitet e fundit ka fituar Partia Socialiste. Të paktën katër zgjedhjet. Valteri, si u duk marshimi sot mbi PD? Unë do merr më shumë me pjesën e kuvendit. Me çfarë do duash më atë? Për mendimin tim, u zgjua një pjesë e demokratëve, sepse një gjumë letargjik i Lulzim Bashës nga 25 prilli dhe deri në sot, pat një lëvizje. Pastaj, kontestimet, a është legjitim si kuvend, apo nuk është legjitim si kuvend, për mendimin tim atë do të zgjidhë gjykata. Sepse ne jemi një vënd ku gjykatat janë ato që vendosin drejten ose të pa drejten, pastaj kontestimet mund të në çdo kafe, në çdo tavolinë ne shqiptarët kemi qejf të japim të drejtë jetë. Po, që bëri çfarë sot thash, një revolucion, dhe revolucioni nuk është se i duhen jo, unë po të fort mirë vendimet e gjykatës. Do dalë aty. Tani pjesa që më shtes plotësisht meçen është që do jenë dy pjesë. Partia Demokratike gjashtë ndarë në dy pjesë. A do sot kemi
Lulzim Bashën, i cili ka qelësat e Godinës, vullën e Godinës, si kryetari i Partisë Demokratike, dhe kemi një pjesë tjetër, ku thonë, jemi antarët e Partisë Demokratike, që nuk e duam këtë kryetar, po duam Berishën, Këlliçin, ose këtë do tjetër që do të vendoset Agron Shehajn, apo ku dion kush do jetë kryetari i ardhshëm i Partisë Demokratike. Për pjesën e sotme, pat një marshim të Sali Berishës drejt PD-s. Nuk ishte Sali Berisha që shkonte drejt PD-s. Ishte komisioni që ai kongres i datës 11, ose kuvend i jashtëzakonshëm i datës 11, vendosi që të marri në administrim Partinë Demokratike. Dhe ata shkuan sot atje për të marrë në administrim Partinë Demokratike. Po më shumë e shikoj si një lojë cicmic. Sepse Lulzim Basha... Asi po mos ishte Berisha atë asë një priturës ja afrojë Partisë Demokratike. Se janë emrat të pa njërë. Do me thënë, ata mund të rreni në rojën e Partisë Demokratike. Të thoshin shiko se kemi arë, këtu se jemi deputetë dhe kemi zyrën dhe pasë anë të thëmë jemi komisioni. Po të them tjetër gjë, po të them komplet tjetër gjë. Partia Demokratike, sot që flasim, Lulzim Basha të thash ka qelësat e asaj partije. Ka vullën e saj partije dhe sot që flasim ne është kryetari legjitim e saj partije. Nëse nesër ka zgjedhje në KQZ, nesër ka Shqipëria në KQZ, kush e çon listën e atyre që të përfaqësohen? E çon Lulzim Basha. Po edhe. Do të thonë asgjë vula nëse Berisha vazhdon me të cilën lëvizje dhe mua më duket se Berisha është një hap përpara të gjithë. Unë uroj me shpirt ta marrë Sali Berisha Partinë Demokratike vetë si Halit. Sepse duke ditur se çfarë është Lulzim Basha, duke njohur Lulin se çfarë pem pa kokrra është, uroj që të kemi një opozitë nesër. Mos Berisha dikush tjetër. Por po të them, se çfarë do ndodh. Nuk po gjykon politikisht. Politikisht po gjykoj. Lulzim Basha është njeriu që e çoi Partinë Demokratike nga humbja në humbje. Domethënë është njeriu që njeh vetëm humbje. Nuk ka asnjë fitore në CV-n e tij. Ka lënë Berisha, më thonë drejtën. Edhe Berisha, në qo se do hymë të bëjmë një logari, ka 4 fitore dhe 5 humbje. Në si vinë e të... Po zotëria? Êshtë tjetër, shiko. Po t'i faturoj edhe humbje të... Do të them diçka, Ila, ja kam thënë dhe njëherë zotëris, kur kam pasur mundësi të flasë me të. Unë jam 30 vjetë sot, kam dinë 91-in. Dhe po thënë, u rrita politikisht me të njëjtët njerëz dhe po vdesin politikisht, s'do merremi gjithë jetës me këtë punë. Po vdesin po politikisht, po me të njëjtët njerëz. Kjo është vërtet. Për mendimin tim, as Basha as Berisha nuk duhet të jenë aty, se të dytë njëri tjetrit janë se Lulzim Bashën dhuratë Sali Berisha na e sollin aty. Na e lasi. Po. A mendon që Basha ka bërë një Berisha ka bërë një lëvizje strategjike me këtë vajtje në Partinë Demokratike? Unë mendoj që një pjesë e mirë ndjekur të Bashës janë demoralizuar, ata më mbështet si të herë. Çdo javë nga 500 do t'i ikin Lulzim Bashës, nga këta që kanë në përrethe. Por unë po të them vetëm diçka tjetër. Unë e kam komentuar, për mua të bëjnë që duan njërë, se nuk më hynë fare në punë se që bëjnë ata. Por po të them, si shqiptar një, dhe si idealiri që e dua këtë vënd, do doja shumë që asnjëri prej këtyre të dyve mos marrin drejtimin e Partisë Demokratike. Ka plot burime njerëzore, ka plot djemë dhe vajzat shkolluar në perëndim, ka plot djemë dhe vajzat shkolluar pon këtë vënd që e duan vëndin dhe që mund t'japin kontributin e tyre në Partinë Demokratike. Partia Demokratike si dje me Sali Berishën dhe Lulzim Bashën bashkë, si të ndarë këta dy, gjithmonë ka pasur një koridor shumë të ngushtë për njerëzit të aftë për të promovuar. Janë promovuar gjithmonë servilet, janë promovuar gjithmonë të pa aftët. Ti beson se Berisha me këtë lëvizje që ka bërë do bëjë një hapje të Partisë Demokratike? As pak. Nëse nuk vjen një kryetar i ri i Partisë Demokratike, që mos ketë ndikimin as të Berishës dhe as të Lulzim Bashës, do vazhdoj kjo loj, do vazhdoj kjo zalamahi që nuk do të din ku të shkojnë dhe faleminderit që do vazhdojnë kështu, sepse do marrin dhe mandatin e 4, dhe mandatin e 5, kështu që do vazhdojnë përsëri. Zoti më thënë, një lëvizje strategjike e Berishës kjo një hap përpara, nuk e pristin që të shkojnë te Sali. Unë besoj se kjo në një farë mënyre ja bjerë ca mbështetës në bazë Bashës. Shko, unë vazhdoj gjykoj që çështja në Partinë Demokratike nuk është Berisha Basha, të shmethot se kaq. Lëvizje Berishës ka patur një synim që më të pronë të rëdullti një detashment të tërë, dhe synimi ti është që kjo detashment të jetë
kopertura, të jetë mbulesa, të jetë mbroja. E tia në një betejë që është vendimtare për të. Dhe betejë vendimtare Sali Berishës nuk është në Shqipëri. Në ata aktivitet që ne pam që quaj kuvënd, për herë të 10 radhazi doli një fenomen në pa. Një fenomen i cili mund të quhet me të drejtë Allah Shqiptar. Quhet i 10 sepse po rendit disa për e tyre, për herë të parë në Republikën e Shqipërisë, opozita largohet nga parlamenti dhe le parlamentin. Është fenomen shqiptar. Ky është vendimi i Berishës. S'ka rëndësi. Po them fenomenin sepse do them në fund fare pastaj diçka që është shumë interesante, që në të gjitha rastet një nga aktorët kryesorë diku në përpavid dhe diku në krye është Berisha. Kemi largim nga pushtet lokal, kemi etj. Pa gjitha këto janë debatuara deri tani dhe dihen. Në këtë kuvend, nuk e di pse media nuk arriti ta identifikonte, është kuvendi i parë në botë ku bëhet vendimarrje dhe pastaj bëhen diskutime. Nuk ka në asnjë vend të botës kuvende apo aktivitete të cilat marrin vendim dhe pastaj diskutojnë njerëzit. Gjithmonë diskutojnë njerëzit, pastaj merrin vendimin. Për çfarë ke fjalën? Po sepse që sa filloi kuvendi, u morën një farë masash, u morën farë vendime, vendimi numër 1, vendimi numër 2, vendimi numër 4, vendimi numër 5 dhe pastaj në fund fare thonë do flasin fraksionistët. Dhe filluan të flisin njerëzit, sepse vendimi i përjashtimit të bashës, vendimi i përjashtimit të gjithë kryesisë, sekretarisë etj., vendimi i krijimit të komisionit smëtar, vendimi, gjitha këto vendime u morën sa po filloi ko jeshë qytur kuvend. Sa po filloi? Nuk pati asnjë diskutim, asnjë propozim asgjë. Është i vetmi vend në botë ku listat nuk janë fillimisht objekt debati dhe pastaj votohen, por lista nxirret dhe votohet më një herë. Ku keni parë demokracitë kësaj forme? Ku është parë? Flitet për një parti e cila po e bën, po pritisi sepse është një parti e cila po ndërton gjithë skemën e funksionimit të vet dhe po riorganizohet në emër demokracisë, pra në emër të asaj që këtu ka munguar demokracia e brendshme, që këtu ka munguar institucioni i votës, që këtu ka venduar mendimi lirë dhe brenda gjysmore merren vendimet më serioze që mund të marrë grupin politik. Zoti vetë ata që ishin në stadium ishin se duan të vinë në pushtet, nuk ju kërcet fare se çfarë norma demokratike këtu duhet bëj, këtu duhet bëj analizën tjetër unë, sepse ju thoni ata që do të vinë në pushtet, ndërsa unë problemin e kam më të thellë. Sepse ata që do të vinë në pushtet dëgjuan udhëheqjen e tyre, dhe po i them të tyre, sepse do të ndaj veten shumë seriozisht nga kjo udhëheqje, e cila, ai cili mori kurajën që të ndante Shqipërinë nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës, mori kurajën të shpalte Shqipërinë, një vend të okupuar nga Serbia dhe nga politika ruse, e ka thënë para se të bënte veprimin e dytë, mori kurajën që dërguarin e posaçëm të presidentit Republikës të Amerikës në Shqipëri, ta shpalte ambasador sovjetik. Ambasador sovjetik, po krahas ambasadores në Shqipëri dhe i dërguari i posaçëm Escobarin, përsëri e shpallim me të njëjtën tezë. Jo, është në sekretar shteti ai, është. Po ishte i dërguari i posaçëm i drejt për drejt i presidentit. Çka do të thotë që nuk diskutohet më Sorosiani në marrëdhënie me të, po diskutohet drejt për drejt presidenti dhe këtu nuk ishte e keqja njëra nga të tjera. Kjo ishte e keqja e parë. E keqja e dytë ishte kur gjithë ajo turm që pretendoi të vinë në pushtet filloi të ulërinte të fshëllente dhe shprehte neverinë në emër për emrat që u përdorën. Këtu është, këtu fillon dhe këtu mbaron ai kuvend. Këtu fillon dhe këtu mbaron ai kuvend. Sepse ajo turm kishte ardhur aty për demonstruar mbështetjen e Saliut në filozofinë e Saliut për t'u përgjigjur amerikanëve. Militantë janë ata. Dhe në qoftë se ne diskutojmë këto turma, të cilat ngrihen për demokraci, ku brenda një institucioni që organizua për gati 2 orë në çdo, të lutem tani, për sa kohë që ne diskutojmë një institucion i cili në asnjë element të tij nuk është demokraci, në vendimarrjet e tij nuk është demokraci, para jo që ishte më kryesorja. Delegacioni i Mallakasës dhe i Laçit kishin marrë. Të lutem tani, atëherë ta shkëputim shumicën. Po mirë, këtë e dinë të gjithë neve që janë demokraci. Nëse ne dimë të gjithë, atëherë nuk duhet të flasim më për asambleja e PS-së është për demokraci. Asa ta se dinë ç'është demokracia, dinë që kanë. Jemi në këtë terren tani këtu. Në këtë terren që ne po flasim, jemi përpara një lëvizje e cila pretendon për demokraci
dhe një personi i cili pretendon që është ai që është ligjori në Parti Demokratike. Çka do thot, asnjëra as tjetra nuk qëndron, po çfarë qëndron në themel kësaj pune? Sepse jo pa qëllimi thënë gjitha këto. I them këto të gjitha sepse në themel të kësaj qëndron lëvizja e sotme. Kjo lëvizje u tentua që të bëhet dje, por dje Partia Demokratike, zona aty ishte rrethuar nga forcat fuqishme policie. Çka do thonte që mund të ndodhte një ndeshje midis një grupi dhe shtetit. Sot Caliu bërë lëvizjen e parë. Lëvizja e parë ishte lëvizje testuese ku në emër të moralit të pranisë të tij brenda Partisë Demokratike si antari i Partisë Demokratike theu të gjitha rregullat e organizimit të partisë. Sepse ai vajti si është antari kryesisht. Është ish kryetari i PD-s, nuk është antari i tij. Dëgjoj, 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 Sali Berisha dhe gjitha e grup nuk vajti me status në antarit Partisë Demokratike, po vajti me një status të panjor, ligjor. Le të mendon ti, dhe statusi jo ligjor a i vajti si antari kryesis Partisë Demokratike. Atere, a i shkarkuar nga, edhe nga si funksion. A i vajti... Sështë, nuk është shkarkuar akoma, ben. Atere, a i vajti dhe njerë në status në antarit, por brënda ati grupimi, a i e shpalli veten si kryetar, si antar, si duash i ati grupit nismëtar themelin Partisë Demokratike. Oh. Qka do thot që jesh brënda një aksioni antistatuar, jo, antiligjor. Jo, së antistatuar, se të thot, unë si antar i kryesis kam të drejtë të kryoj. Sali Berisha është përjashtuar vetëm nga grupi parlamentar demokrat. Nuk i lejohet. Si lejohet të kryoj grup? Jo. Mirë, s'po kryoj grup. Nuk i lejohet të prodhoj. Do të mbledh sa njerëz që kundërshtojnë bashkë. Edhe unë jam antar parti aty. Ti. Edhe mos ka përjashtuar nga një parti, edhe unë jam antar parti. Po thëja, ishët deputeti... Se kuptove që po të temë. Jama me regull... E qarë. Po flasim ligjërisht, nuk po flasim moralisht të kjo pjesë. Ligjërisht dhe unë jam antar partije. Unë që këtë votoj në esër, me një antar një vot. Ti je antar partije dhe në momentin kur ti pretendon që ke bërë një grup, dhe nga kjo moment me grupin që ti ke bërë në nëmër të antarë... Moralisht thua, jo moralisht, po ligjërisht më kjo... Ligjërisht kjo... Ora kjo se tu po flasë ligjërisht asë atë një, po flasë me mënyrë institucionale. Nuk flasë moralisht. Nuk e ndalon do. Në mënyrë institucionale, ty zotë një, në momenti kur me grupin ta të vete pushton salën dhe filon dhe bën bledhje si grupi strukturuar, brënda, i antistatuar. Zoti Meçe, i antistatuar, nuk diskutohet fare. Jo. Por pse bëhet kjo punë? Basha mund ta ndalonte vetëm në qofse dje e shpa e përjashtonte nga partia. Nga partia, bravo. Në atë moment ai s'mund të futej në obor. Se ska targë. Në momentin që mund të futet dhe ky derisa e ka tetë, në fund jam antar i PD-s, partitë janë bashkime vullnetare njerëzish, atë se Lia u ka kur ja u jep, ja u ka vënë 60,000 antarëve. Se ka pronë Basha se ndalon dhe absolutisht ndalon. Dhe pse e ndalon? Ti mendon që po të kishte pasur një hapësirë do të vogël Basha nuk do të kishte marrë. Shikon, po duket se s'ka hapësirë. S'ka asnjë lloj hapësirë se do të kishte marrë policinë si por ide. Nuk e ka mundësi ta thrasi policinë, se policia vet duhet të veprojë mbas ligjore. Administratori ligjor i asaj ndërtese sipas ligjit shqiptar dhe sipas statutit po doni pa ligjit shqiptar quhet Lulzim Basha. Jo. Dhe Lulzim Basha është kryesia e Partisë Demokratike. Jo. Kryesia e Partisë Demokratike është për vendimarrje që ekzekutohet nga kryetari. Dhe kryetari i partisë dhe kryetari i çdo institucioni të lartë është titullari ekzekutiv. Kryetari nuk vendos kush futet e kush nuk futet dot në seli. Në këtë mënyrë. Ore, të paktën ta kishte nxjerrë një urdhër që s'futet Sali Berisha. Se bën dot. Që t'i japi dorë policisë që të shkojë ta ndihmojë policinë. Se bën dot. Lulzim Basha, të dy palët luajnë gjaftësisht plot sot, sepse të dy palët testonin veprimet, kush do bënte gabimin e radhës. Por të dy palët sot nuk ka ndodhur asgjë për një tjetër. Sot ishte sikur ishin në unison ata të dy, sikur e kishin bërë muhabet me njëri tjetrin. Shumë veta dyshojnë që kanë një marrëveshje. Se kjo ishte po me çfarëshun sot duke e njohur kaq mirë PD-n, duke e njohur se si i kemi nxjerr për jashta njerëzit kur s'ka qenë dashur të jenë aty, sot kam unë aty parë sikur këta ishin marrë vesh, ishin marrë vesh aq mirë me njëri tjetrin. Ti do vazhdosh mbledhjen i qetë, ti do rish pa karrige. Valteri, unë mendova për shembull sikur të futej Gens Polo ose Uran Butka, ose Neritan Theka, do t'ju thyenin dhëmbët e këmbët, ëh, nuk. Domethënë, jo, Luli s'ka më njerëz që të thyen dhëmbët. Me dy shembuj sapo zot, po, me dy shembuj sapo zot, një logjikën që po them unë.
se pot futeshin, këta ishin anti-institucional dhe nga kjo momentet goditeshin. Fakti që u fut Berisha nuk lidhet me pjesën ligjore më tani, dhe këtu duhet të dalë, sa nuk duhet të dalë, sa drejt kishte njëri tjetri. Të drejt ligjore për mbrojtje të institucion sot ka Lulzim Basha dhe të bëjnë çfarë duhet, themi. Dhe në qoftë se Lulzim Basha i kërkonte mbrojtje policisë, policia sonte shkonte atje. Shkonte policia dhe i nxirrte me leska gjithatë. Nëse ka dhunë, nëse ka dhunë do shkoj policia. Në qoftë se kryetari i partisë i kërkon institucionit policia vete. Ai është i vetmi su çfarë thotë më zotni. Në qoftë se ne sot do të vemi, do fillojmë zgjedhje që nesër. Kush i kërkon listën? Që fillim. Po tani, në qoftë se ne pranojmë që i vetmi që bën listat është kryetari i partisë, logjika qëndron e njëjtë në të gjitha rastet. De juro Basha sot. Po pra të po them që de juro. De juro. De facto është Berisha. Ai nuk e kishte problem ti drejtohesh shtetit dhe ti thonte zotë rinj, po më pushtojnë institucionin, kush janë këta? Nuk do ta di fare kush janë. Në fund fundit ky institucion ka vetëm i pronar që Lulzim Basha sot për sot të njëjtur zyrtarisht. Do mos ashtu. Pastaj gjysmë ai, pastaj gjysmë gjysmë. Pastaj sa ka shitur. Por atë gjysmë që ka ngelur. Vinte pjesa tjetër e debatit sepse nuk më intereson kjo pjesë. Kjo është pjesë që sot nuk u konsumua. Unë them vas sa kohë do të thosi për lender timin atë vendin. Ndodhi ajo pjesë që Sali Berisha me filozofi dhe me metodikën e tij sot triumfoi. Një person. E pra, këtë jemi duke thënë. Po ja, po pikrisht po. Jemi duke thënë, më thënë se do futi. Nga pikpamja strategjike i e theu Bashën, sot unë mendoj që 30% e mbështetësve të Bashës janë demoralizuar. Atëherë edhe një herë vazhdoj të insistoj që lufta nuk është lufta, këta po i kthejnë luftën ose debatet tona po i kthejnë luftën Lulzim Basha ose Sali Berisha. Nuk është kjo lufta. Lulzim Basha në të gjitha planet është shumë më i dobët se Sali Berisha. Dhe Sali Berisha është shumë më i fortë. Me çfarë bën një pyetje? Ne duhet kuptojmë që kjo luftë nuk ka të bëjë me zhvillimin e Partisë Demokratike. Kjo luftë përgatit në një situatë tjetër që është më serioze dhe në këtë duhet kuptojmi. Inderwork. Unë jam një nga ata njerëz që janë futur në parlament duke përgjigjur thirrjes ambasadës amerikane, mos lejoni vakancën. Mos lejoni digjet Shqipëria, mos lejoni të shkatërrojnë institucionet. Lulzim Basha, ky pro-amerikan i madh, ky që do më shumë Amerikën se shpinë, do më shumë Amerikën se kalamajt e vet, do më shumë Amerikën se gjithçka në këtë botë. Ku ishte kur drejt për drejt ambasada amerikane dhe partnerët tonë i thoni që do kthehesh në organizatë terroriste nëse djeg mandatet? Ishte në ndikimin e Berishës 100% apo ishte Luli që merrte vendimet vetë? Se këtë s'po kuptojmë ne. A është pro-amerikan, sepse Luli ka vetëm një kaos sot që flasim. Njerëz nuk ka, mbështetës nuk ka. Është një njeri pazargji që në gjithë politikën shqiptare është i vetmi që bën pazar me gjithçka, shet çdo gjë, çdo kaos, dhe sot ka një mburoj që thotë më mbështesin amerikanë. Kjo nuk është luftë e imja dhe Sali Berishës, është luftë Berisha dhe Amerikanët. Okej, nëse është luftë Berisha dhe Amerikanët, shumë mirë Amerikanët i kanë instrumenta të afusin kokur të burgut Sali Berishës, se që është nga Sali Berishës. Nëse është kështu, të shkojnë të spaku, të tregojnë që ka vjedhur, që s'ka vjedhur, jo, të them sinqerisht, jo, Luli vet, e tha Eskobari, nëse nuk, është koha, tha, e drejtësi shqiptare, ne e shpallëm në korruptuar, dy gjish letër, është koha e drejtësi shqiptare të vendosin, dy gjish letër, dhe letër nga kërkoj dokumenta se a japim ne, dy gjish letër pra kërkesa, kjo është, dy gjish letër drejtoj ju atyre, dhe thua e që ka vjedhur kjo zotëri që e ke shpallur, hajdu. Aty rëndohet i qikloja, se mund tjetë dhe Luli hajdu të aty bronda, se ka qenë 8 vjetë ministri i Berishës. Ta e më bërë pyetje apo? Po, kaq. Kaq duhet di. Në fakt ishte pyetje retorike, më i dhatë argument interesante. Gjithsesi qëndronte në një këndvështrim. Në momentin kur ne në këtë betejë shohim Lulzim Bashën pro-amerikanë dhe në krahun tjetër Sali Berishën anti-amerikanin, do të thotë që po bëjmë muhabet kafeje në një plan pa ofendujerje, po e ulim pjesën e bisedës. Nuk më duket se jo, pse ata militantës kjo e mendojnë, nuk është se e mendojnë. Kaq po se ne për ata po diskutojmë. Ata po na shikojnë. Po. Deklaratë e parë që dha ambasada amerikane ditën që të nesër me do vinte Escobar në Shqipëri kishte një citim që ishte taksativ dhe ishte shumë i fortë. Ardhja e Escobar në Shqipëri është lidhur me vendosmërinë. Me vendosmërinë e shtetit amerikan dhe të qeverisë amerikane për të goditur të gjithë personat që kanë kryer vepra korruptive dhe të gjithë personat të cilët veprojnë për të minuar stabilitetin në Ballkanin Perëndimor. I qëndrojnë pjesës dytë.
Ne gjithmonë gjithë çështën e kthejmë në korrupsion në Shqipëri. Ne tani themi spaku. Ne falim neve të tjerat. 30 minuta tani sepse një aktor i cili arrin të dalë mbi forcën që ka sistemi jon, po ve etiketim ndaj Sali Berishës. Këtu sa po diskutuaj që ne edhe në këtë moment që është në pushtet Partia Socialiste dhe në këtë moment ku kreditet e Sali Berishës dhe Berikës janë në minimumin e tij, drejtësia jonë nuk arrin do të dalë nga Guacka. Bulizmi me të cilën Sali Berisha po imponon sistemin tonë drejtësisë. Nuk po dalim dot. Dhe kur përballë këtij bulizmi, Shtetet e Bashkuara të Amerikës ngren një çështje që ka të bëjë me personin në Shqipëri, të cilët po cënojnë stabilitetin e Ballkanit Perëndimor, ne vazhdojmë themi korrupsion. Dhe askush prej nesh, nuk del dhe thot ç'ne në Shqipëri flitet për personat të cilët po cënojnë stabilitetin e Ballkanit Perëndimor. Dhe këtu fillon analiza. Dhe këtu duhet kuptojmë çfarë po ndodh në Shqipëri. Dhe këtu duhet kuptojmë që ne jemi të rrethuar nga 10 agjentura rreth rrugës së zotrim dhe nga shtetet të cilët asnjëherë nuk kanë punuar për stabilitetin e Shqipërisë, por gjithmonë për destabilizimin e Shqipërisë. Si realizohet destabilizimi i Shqipërisë? Duke prodhuar sekte politike. Dhe sekti politik i prodhuar tani ka një emër që quhet Sali Berisha zotrim. Dhe atë që pat atje, demokraci nuk kishte. Nuk kishte demokraci. Kishim turma të cilët tulërinin. Kishim turma të cilët në momentin kur diskutua problemi amerikan, filluan tulërinin kundër dhe ne themi kjo është masa, nuk është kjo masa. Ne duhet kuptojmë kush është ajo dhe duhet me dojmos ndërgjegjësojmë qytetarët e Republikës së Shqipërisë, çfarë po ndodh në Shqipëri. Nuk po flitet për korrupsion në Shqipëri. Njëri nga elementet e korrupsionit sepse këto struktura financohen përmjet korrupsionit, por janë struktura zotrim. Dhe ne vëmendje do ta vëmë te struktura, te këto sekte të cilat janë organizime paramilitare ushtarake. Të cilat që insistojnë jo vetëm për destabilizimin e Ballkanit, por destabilizimin e Ballkanit do ta realizojnë nëpërmjet destabilizimit të Shqipërisë. Dhe këtë duhet shohim. Dhe atë sulm që ndodhi sot, mos shihni një tur njerëz që i dolën përballë Lulzim Bashës, por shihni një filozofi që ne jemi të aftë që në këtë mënyrë të kapim shtetin dhe nuk është rasti pas. Nëse që nga kështu Lulzim Basha që nga shumë i pafuqishëm për ta. A diskutim sepse Lulzim Basha ne e dim shumë mirë që është i pafuqishëm. Atë pritet t'i japi dorëheqje nga momenti jo, nuk pritet t'i jap dorëheqje sepse zhvillimet nuk bëhen në këtë formë. Sepse Partia Demokratike në këtë moment po është e kapur nga Sali Berisha, dhe kjo është e vërtetë dhe këtë e kemi thënë dhe nuk është ndonjë gjë që ka kapur 5000 njerëz. Por 5000 njerëz, çfarë janë 5000 njerëz? 5000 njerëz aty janë të dashmendë organizuar ushtarak. 5000, jo, ai mund të ketë edhe 50000, po 5000. Jo, 50000, ta them muzika. Ai 5000 antar. Do të thotë që çfaqja e partijshme. Çfaqja e partijshme që ishim jo votuar. Nga 7200 ka për 5000. 1 minutë, mirë, se çfaqja e partijshme të kuptojmë edhe një herë. Ja, ata ishin strukturë. Jo, jo, 1 minutë se duhet të ngatrojmë, mos ngatrojmë gjë. Pati një kërcim nga 300 kaluan 4000 më një herë brenda 5000. Po se, ore tani mos themi çfarë ka ndodhur aty. Ran me këmbë tyre brenda ata. Ata ore tani kur un kam dal para një televizori kam thënë zotëri. Unë kam ndjekur minutë. Jan 4000, kaloi nga 300 dhe sa kaloi në 4000 direkt shifra e telekat. Kam bër drejtan fal. Kam bër një llogaritje, sepse po nuk pe llogaritje nuk janë 4000 veta i llogariton, dolin 4953 sa ishin. Po 4000 po i thi them un. Tani më thoni çfarë mekanizmi u testuan ata? Ma thoni mekanizmi se nuk e pam. Me çekim në atëre çekin, vendosin njerëzit në rresht dhe bëj çekim. Bëj, sa porta? Dy porta ishin. Dy porta që në zotë. Ishin 10 tavolina që kini aty. Ku ishin 10 tavolina? Po, 10, 10. Ku ishin? Vaza që qekonin zhë kush që kalonte. Ku mërë, ku? Brënda në hollë, në hollë. Ku ishin kush i pak ta njerës më? Ku i pak? Zorën... Ku ishin zorën më? Zorën medjet e si zorën. Ku ishin një medjet e si zorën. Televizor brënda ta. Nuk lan televizor brenda. Ku i pat më zotrimar? Sa nuk u treguan as vonë. Pati ankesa ka televizion, se nuk lejuan televizion. Çfarë u bëra? Ju bëri një llogaritje. 10 sekonda do procesit. Ta nxjerrësh, ta vendosh aty se shtrad më zotni. Dhe duan 12 orë për 4000 veta. Bëjmë llogaritjen në fiks. 6 minuta 360 në orë. Ora e me llogaritje më do thoni 12 orë. Këta arritën që për 30 minuta të raportoni 4500 veta. Për 30 minuta ta lidh një apo çfarë mekanizëm ka përdorur se nuk ekziston as mekanizëm. Po heqim dorë veta në Air Albania ku çekojnë biletat, ku çekojnë biletat aty. Vetëm çekim kanë pasur ata, s'ka pasur verifikim. Kanë qenë 10 veta që çekonin për një orë i bënin ata. Nuk i bëjnë delegatë. Nuk i bëjnë për një orë do të më mbaronin në qoftë se ha 10 sekonda. Meqë unë nuk i hy fare asaj pjese se mund të ketë. Sepse është analizë kjo, po gjithsesi nuk po i qendroj kësaj pjese. Po ju them, thirrja e Sali Berishës ka qenë, unë do të mbush stadiumin me mbi 20000 veta.
Nuk ishte rastishme, pse? Nuk ja doli. 7000. Nuk ja doli, pse? Detashmenti, detashmenti i sektit Bereshian në Shqipëri nuk është më tepër se 8000 lekë. Kaq është forca e Sali Berishës, mësojeni. 8000 lekë që shkon nga mbrapa? Po, më po, detashmenti i sektit po them. I sektit janë shumë. Janë 3 mandate. Harroje. 200 pati shumë perëllë fshiu Shqipëri. Mori 40 vjet Shqipëri. Po, bra. Harroje që 8000 veta të bëjnë gjëmë në Shqipëri. 8000 veta, kështu siç po i cilëcon ti, marrin dhe Kosovën, jo vetëm Shqipërinë. Po, ashtu është lehtë është, sepse u pretendua se po futemi debate që nuk ka vlerë. U bën ato mitingjet, u bën ato mitingjet, kishte edhe 70000 veta, edhe 50000 veta, edhe 20000 veta. Mitingjet më të fuqishme që ka bërë Partia Demokratike, ato kanë qenë që ishin struktura të cilat kishin synim të kapin institucionet, edhe i sulmuan institucionet. E morën përgjigjen. Mos kujtoni se shteti më ai shtet që me 300 veta laçian e merr. Nuk është më ai shteti, ta mësojnë këtë gjithë. Dhe gjithë përpjekja tani është prodhosh imazh. Dhe sulmi që ka ndodhur sot në institucion atje, ka qenë prodhim për të prodhuar bërthamën e një goditje që po organizohet për t'i dhënë shtetit. Dhe këtu do t'i shohim gjërat. Mos shifni Partinë Demokratike. Ndoshta Basha nuk ka kërkuar policinë edhe sepse në qoftë se do vinte policia më një herë në sytë e PD-së dhe do krijoj imazhi që urdhro po e mbron Rama Bashën. Po nuk e mbron Rama se policia s'është Ramës. Rama është kryeministri i vendit. Mund vendosi drejtorin e policisë. E tentuan dje këtë punë atë. Po policia. Se gjithë policia, policia media Sali Berishës të thanë, blindat që janë vendosur atje janë thritur nga Basha për ta mbrojtur nga Rama. E dhan dje ata. Informacionet që kam unë, informacionet që kam unë nuk është thirr as nga Basha, por policia e shtetit është ka detyrë për andalimin e gjëra. Kan pas frikë mos janë mos përplasëshin. Policia e shtetit parandalon. Unë me sa di unë, me sa kam info, me sa kam gjuar në tavolina, që policia shtetit i merë vetë masat, nuk ka nevojë ta marrësh telefon. Këto e në rrasë shumë delikate kur flitet për institucion. Por, po të them vetëm kaqë. Kur flitet për... Po të them vetëm diçka që... Të kështyte demokratëve, policia nuk është e Ramës. Policia është e shtetit. Është e imi, është e jote, gjithë atyre që paguin taksa, dhe atyre që s'paguin taksa, që është shtetas shqiptar, është aty. Nuk është leva se Ramës, as e Bashës, as e Skut. Mendoj që demokrata tjetë demokrati freskët, se pak ke që ki. Jo, unë jam socialisti freskët. Po, socialisti freskët. Demokrati jam i vjetër. Në sensin që pak ke që ki nga... Mendoj që mund të ndodhë një përplasme me disë militantët të PD-s, pro Berisha dhe pro Bashës. Po pa tjetër që mund ndodhi. Po problemi është që nuk ka pal tjetër për të përplasur. Se po të shkosh në Steli, gjenë vetëm dy rojët e ndërruara, dy njerës mrekullueshëm që unë njoh, gjenë informacioni në shqizojnë po e ndërruar aty dhe 4-5 vetë atje. Nuk ka përplasje aty. Nuk ke qa përplasje. Ideja që as Berishës nuk i intereson të marri diçka me dhunë. Se tishtë për të që i intereson të e kështë marrë kako, e kështë nëzirë të bregu lumit, Lulzim Bashën. Sot zyrtarisht e ishte i dhunë shumë aty. Nuk, jo, zyrtarisht kur sot? Sot absolutisht. Ajo do ishte vetë brasje. Prandaj pra, sot, që sot është treguar i pjekur për mendimin tim. Sot zyrtarisht komisioni nismëtar që do të thot partia tjetër, vajti dhe tha... Po ata s'do lajmërojnë Lulin, do vinë bëjmë ledhja aty. Partia tjetër, e cila Lulin e kështë shpalur, vajti dhe mori institucionin. E kapi institucionin, u fut brenda. Po qëfar treguar i kjo sot dhe reagimi shtetil, tilë, ti rikthejmë i 4.000 shtatorit. Në 4.000 shtatorit, u kapën institucionat, u futën brenda, kapën dhe zyrën e kryeministrit, po nuk është ky institucioni. Ndryshe të kapë shtetin, ndryshe të kapë. Tani edhe një herë, kur flas në mënyrë institucionale, unë institucionin e njoh në mënyrë të barabartë, si institucion pron private, si institucion pron politike, si institucion pron shtetërore. Tani PD-ja është pron private apo pron në publike? Pron publike, shpirtërisht është pron publike. Është publike apo private? Kush e tha private? Jo, po të them, po të bëj pyetje. Absolutisht nuk është private. Është publike. Është një tandetë kuptim. Është një subjekt ligjor. Të 27 personat që kanë hyrë sot në PD përveç bodyguardëve, se dia janë antar partia apo jo. Të 27 personat janë të ligjshëm të hyjnë në çdo zyrë përveç et Lul Bashës që duhet lësh takim të takosh. Jo, nuk është. Kjo nuk është bile, ky është abuzim i madh dhe mbi këtë skemë abuzuar sot. Sepse varet me çfarë mandati dhe me çfarë statusi do të futesh në institucion. Antari kryesisë PD-së. Lutem tani. Deputeti PD-së. Lutem tani. Të lutem sepse unë nuk pash deputet PD-së, sepse unë di që Arben Ristani nuk është. Belin Kliçi është. Nuk, po të lutem ja ka pa ka dy unë. Mi thuaj këta dy si justifikove ti? Antar kryesie. Jo si janë antar qytet kombëtar. Jo se janë shkarkuar. Kur? Janë shkarkuar. Kur u shkarkuan? Sepse u shkarkuan duke u futur në institucion tjetër, duke thënë që nuk jemi atje, jemi këtu.
Kjo është për po, mendimin tim, kjo është moniste, po o me mua kundër me, jo. Ne të jemi, kaq që jo si mbyllës, po të jemi kaq argumentues, si të themi që ky tjetri thot un kam prodhu partinë time dhe nuk të njoh ty, sepse ti duhet ikësh dhe pastaj kur futesh ti thon thua po prit, po këtë parti ka prodhuar me çe? Po partinë, partinë e ndërtuar, atë bëri komisioni, çfarë ishte komisioni i riorganizimit dhe i themelimit partisë demokratike. Po partisë demokratike, po nuk është se ke një PDR, nuk ke një parti demokratike të re. Rithemelimi partisë demokratike, çdo thot, ka bërë një komisioni shtetar zotni. Për të marrë dorëzim partinë. Po, për të marrë dorëzim, po deri në marrin dorëzim partisë, nuk duhet futen me këtë status brenda institucionit. Po me çfarë futen? Do futen me atë status që ju takon natyrë. Të futen janë antar kryesisë pra këtë po. Po, jo, antar futet. Antar tani ai të dolë të antar partie. Të lutem tani, mos bëj. Po antar partie. Mos bëj aforizma kot tani. Mos bëj aforizma, po po mundojmë kuptoj. Tani edhe një herë. Këtu biem këtu. Unë që në momentin e parë jemi në kundërshtim. Atëre kam u si ta prodhoni Sali Berishën dhe do shifni. Ne antarët e komisionit nismëtar të pra u fut me këtë status. Po. Me këtë status ai është antiligjor, pik. Jo, mos është antiligjor. Po mi më rregull tani çfarë them unë? Do të jesh antiligjor. Jo, po mi më atëherë unë po të marr një këndvështrim tjetër, se ndoshta do u zgjata pak në këtë pikë. Zotria ka depozituar ca kërkesa për thirrjen e kuvendit kombëtar, të cilët asnjëri nuk ja ka marrë në shqyrtim. I ka lënë te godina e PD-s, i ka lënë, i ka thënë shkojnë mediat, i ketë protokolli. Të cilat asnjë nga nuk i ka marrë parasysh. Dhe ai thotë, Rotri, ti nuk mi merr parasysh, këto unë s'kam çfarë bëj. Unë po vi këtu, sepse unë kam bërë një komision jo ligjor, jo të regjistruar, se nuk ka nevojë ta bëj të regjistruar, sepse ja një statuti që me iniciativën e 1/4 të antarëve të PD-s mund të thërritet kongresi. Dhe ky thotë, ne jemi një komision, një grup, jemi ca shok që po vim të nismëtar. Ashtu dhe. Po vim të kërkojmë të ikë kryetari sepse është bërë një kuvend që dhe është shkarkuar. Tash më thon të drejtën zoti Meça, nuk mund të mbetet gjithë kjo dava se i teket gaz bardhi ti certifikoj, as i teket ti certifikoj. Do me thënë, këtu është një problem më i madh se problemi teknik që a hynë as hynë do të Berisha në... Futeni, po futë i tjetër debat, gjotë, një atërë jo, me qënëse... Jo, jo vedhëm në tjetër debat. Atërë me qënëse doni këtë debat... Po i krak, sa. Atërë bukull, qëfë se doni këtë debat, kur do po bërë argumentin dhe mi të përgjigje në mua. Partia Demokratike e rinovuar, ose grupi i cili bëri 11 dhjetorin, paraqiti një paket listash, e cila deri ditën që u bë kuvendi nuk u bë transparente. Për të thënë ishte apo nuk ishte shumicë. Në kuvend u pa një numër atje, po nuk u pa kush ishin. Përsëri mungesë transparence. Gjithsesi po i them, po i heq gjitha këto. Në krahun tjetër u bë Këshilli Kombëtar. Pala tha nuk është transparente se si ishin të gjithë. Pra lufta e delegitimitetit të shifrave është prezente këtu. 257 ishin nga 4, do me thënë kalohi 50% me një marë shumë të vogërë. Nuk të rënsima, këta thonë ishin 150, ishin 250. Po s'kanë qenë as 250, s'kanë qenë. S'kanë qenë. Pra, po ta shikosh me vëndje, të dy palët po luftojnë për delegitimitua njëra tjetërën. Përsa i përket numërave. E duke qenë që po ndodhë kjo gjë, unë me atë forminin tim, thash, po mirë zotrin. E di ku do dalësh. Dakord jam. Po mirë zotrin. Ti Sali Berisha, je shumica? Po jam shumica. Atëherë ulë undën. Shkon 18. Shkon datën 18. Bulzim bashkë ne ke përball. Po s'ka pika. Nuk ka pika që kërkon ai se nuk e kanë thënë renditën. Mos u bëj merak se këtë do të them, se këtë argument më kanë nxjerr mua dhe i kanë thënë. Leza do shkoj. Të lutem. Mos ja fut në mua. Të lutem. Të lutem për tani, sepse do të them do shkoj, por sot ka konsumuar ca akte. Dhe këto akte që janë konsumuar, nuk shkelen ka shlet me këmbë. Sepse bërë një kuvënd. Po patere pyetja bëhet, përse këto zhvillime? Sepse me shumicën me cilën pretendoj të bëndë një mëdhjetën, me një mëdhjetën, po nuk ndryshon gjë. Veçameti do t'i heqin karrigën, s'kam jo, për gjithë. S'kam që... Jo, tani t'lutë. Po s'do ketë kuvënd 18 me shumicën? Atër dhe njerë, Sali Berisha shkon dhe më datën 18, me shumicën që kishte e imponon të rendin e ditës, sepse e lejon statutit a imponoj, dhe aty bënd të faqa-faqa me Lulzim Bashën, dhe nuk bëj gjithë kjo betej. Nuk bëj kjo ndarje, nuk bëj kjo skenë e bukur e ndërtuar sot. Pse nuk u bëjnë gjithë tjilë? Nuk u bëjnë gjithë tjilë, sepse në qofë doni, për ne po themo, si ndroni të Lulli dhe të kësaj tiju, por që ndroni të një fakt, të dy këta persona, kanë kohë që bashkëpunojnë,
të synimit të dyre është që jo të shkatrojnë Partinë Demokratike dhe të përçajnë Partinë Demokratike, por të prodhojnë dy flukse në Partinë Demokratike. Sepse në luftën politike i mençur ai është ai i cili kupton që prezenca e dy flukseve të lejon mundësinë që në një moment caktuar të luftosh me të parin, në një moment caktuar të luftosh me të dytin. Dhe fakti që sot gjithë ai grup vajti dhe zuri gjysmën e sallës djathtas, gjysmën e sallës majtas, ishte praktikisht një ndarje institucionale asaj prone. Pra, nëse doni analizë të thellë, analiza e thellë është, nuk ka Lulzim Basha Sali Berisha që luftojnë njëri tjetrin, ka një teatr të bukur tani që secili prej tyre po mundohet ta bëjë besueshëm luftën, por po të donin ta bënin finale, ata 18-a e bën te finale, po nuk duan atë punë. Po, jam dakord. I shkonte me gjithë delegatët vetëm. Po, po nuk duan të bëjnë atë punë. Dhe kjo çfaqje që është bërë sot, nuk ka të mesazh. Çfaqja e sot me nuk ishte për Partinë Demokratike, ishte për popullin shqiptar, për t'i thënë popullit shqiptar. Mo duk se sigurisht e marr vesh sot. Po, po, prandaj ta bëjmë analizë. Unë qendroj se fakti që mesazhi sot nuk ishte për Partinë Demokratike. Nuk ishte për Partinë Demokratike. Mesazhi sot më ishte popullin shqiptar Sali Berisha filloi revanshin. Dhe ky revansh është problemi në Shqipëri dhe këtu shifeni muhabetin palerë PD-n. PD-n Saliu e ka patur do ta ketë ka për ta patur për sa kohë që ajo parti është organizuar në formë sekti. Ajo ka një udhëheqje shpirtëror dhe pastaj do të shohim pastaj çfarë ndodh sepse 11-a e vërtetoi përfundimisht që ishte një sekt i cili dirigjohej gati gati me telekomand në çdo mendësi që kishte Saliu dhe thirrje në atë kuvend të telekomanduar. Kundër ambasadës, kundër shtetit amerikan, është shumë domethënë se edhe këtu do të qëndrojmë. Tani, unë mendoj që ka për të pas dhe i moment dytë, pas 18-ës dhe para Marsit, se në Mars pritet bëhen zgjedhjet. Unë kam, në infot që kam, di që pasi të shkarkohet Lulzim Basha në përdeg, që do jetë kjo levizja që do votoj një antar një votë, të fillojnë protestat. Dhe aty të shikohet vërtet fuqia e Sali Berisha. Fuqia apo synimi vërtet i Berisha? Ja të ta shpjegoj. Lulzim Basha nuk ka njerëz për nxjerrë shesh. Po tregon që nuk ka. Nëse Berisha do bashkëpunoj me Metën, sepse unë mendoj që këta janë pjesë pandarë njëri tjetrit, nuk ma heqen nga mendja dhe dikush që ditë pesë pare politike kupton që këta të dy janë bashkë, do të arrinë qojnë 50.000, 70.000, 100.000 njerëz në shesh, atëherë do shikohet se sa pesh kanë dhe sa forcë kanë. Sepse po përpiqet kapë dilli me çfarë kuptojnë. Nëse nxjerrin njerëzit në shesh, nëse i mbështesin qytetarët dhe janë më shumë se 8.000 ose 10.000 ose 20.000, atëherë do shikohet fuqia. Fillon problemi i Ramës atëherë? Se di, Ramën e kanë votuar shqiptarët. Ramën e kanë votuar shqiptarët, ka marrë besimin e shqiptarëve, pas një viti e pak kemi zgjedhje për bashkitë, aty do shikojnë prapë që do fitohen për sëri bashkitë, do fitohet prapë dhe mandatit tjetër, se kështu që po vazhdojnë ta, kemi dy muaj nuk gjojmë njëri të bëjë një akuzë për qeverinë. Kjo është vërtet. Po, kjo është vërtet, qeveria është rahat. Kaloj buxheti, për mua, asë mua si shqiptarë nuk leverdisë kemi opozitë cop-cop, një opozitë zhele. Një opozit leck. Me gjitha të duhet themi një gjithë. Shkojnë në parlament, fut Luli kasetën, se vetëm aji ka minutash për të folë. Êshtë një kaset që është bërë bajate që e kemi pësu, sa që kur gjën fjalin tjetër ti e di se që do thotë. Edhe rendin e fjalive, thjesht ndryshon, teta shkon të gjashta, gjashta të nënta, fut Luli kasetën, dzirë dy papagajt e vetë aty që janë njerës që kanë marrë nga 600 vota, nga 700 vota në zonat ku janë, që flasin aty, bëjnë paparacin. Rama kur ka qef ose kur ka nge dhe Terezi shkon aty, argëtohet me këta. Argëtohet me këta. Dhe pastaj, flasim neve për politikë. Kështu që një opozit, sa më e fort jetë opozita, kemi një qeveri shumë më të ndërgjeqme. Për një opozit, zhele, thash dhe një opozit leck që është bërë tani, kështu që është si puna e djalit dhe babajt. Që djali ka nxjerr nga shtëpia baban, se ishte pianec aku margjia, po i them, po më falni për etiketimet që po bëj. Dhe babai ka shkuar, ka marr vëllezrit dhe nipa dhe po nxjerr prap djalin nga shtëpia. Është një parodi. Dhe është për të ardhur keq. Si ka përfunduar Partia Demokratike, që është aset kombëtar, është pronë e imi ajo të gjithë shqiptarëve. Absolutisht. Sepse ne nuk jemi
të verbër dhe të votojnë PS-n sa herë ose po. Rahat, po ti ishte po dhe. Po shumë mirë që është Rama rahat. Po po të them vetëm kaq që ne nuk kemi po ta pëlqej programi i PD-s, votojmë PD nesër, se një shqiptarët janë kështu. Po nuk ka më, nuk ka, nuk është më alternativë. Partia Demokratike është zhdukur nga të qenit alternativë. Është kthyer në një pron ose një në një shtojc të që i shërben interesave të familjes Berisha dhe të familjes Basha. Që nuk ka më Parti Demokratike. Është një korporat e cila po ndahet në dy pjesë, kush e kush të marrë aksionet për të marrë. Meqa, kështu e shikon ti dhe e shikon një rehap të Ramës në qeverisje për ca vjetë të tja? Qikot, më vazhdo të insistoj që nuk është qështë i Ramës, kjo sepse Rama është komod me të dy. Pushat e Ramës sa po kaloi ishte mere me Berishën, sepse pika me dobë dhe me pranushme në opinion është Berisha. Sa po u thaj që në qofë se Partia Demokratike do mblesh 70.100 veta, po që se Berisha ka besushmëri, qytetari i Republikës Shqipërisë, për të nxjerrë 100.000 veta, do thotë që brava i qofë dhe nga ky moment do vijë nga pele do themi e meriton. Se nxjerrë 100.000 veta në shesh, po 100.000 veta. Jo të nxjerrë 10.000, thua që janë 400. Ëh? Pra, o do të pranojnë faktin që situata në Shqipëri ka rritur deri aq sa populli shqiptar kërkon rikthimin e Berishës. Ka mungesë elitë tashmë të. Kush po provon votën? Partia Demokratike tashmë qoftë në atë të përbashkët tonë, mendimin tonë përbashkët, nuk është gjë tjetër vetëm parti që po merr nga Berisha me mekanizma apo me instrumenta menaxhimi diku demokratike që në thelb edhe në demonstrimin që u bë sot u pa që dashi kopes ishte Berisha dhe i dash me brirët e ti qa o dyrë, se tishin për të tjere, tishin dele, dhe i ku vënd vërtetoj që dashi asaj turme ishte Berisha, dhe Partia Demokratike që do të riformatohet, do të ketë përsëri kryetar saj Sali Berishën. Dhe në qoftë se ky popull mendon që Sali Berisha është e ardhmja dhe është ajo e cila ka nevojë sot Shqipëria, qofë që unë i gabuar o tere, kemi probleme me popullin. Unë mendoj që s'ka menduar popullin kështu, se me zjerët e 25 prillit Rama gjithkohës me këtë humor. Kështu që vetë thotë, populli ka menduar që s'është ai ardhmë. Qëllimi dhe dhe mandatin e tretë, populli mendon dhe ishte ai, dhe ishte ai drejtuesi. Fakti po e tregon tash që Basha edhe mendimin e amerikanëve nuk është në gjendje të marrë shumë. Ka diçka, ka diçka Ilan. Grupi parlamentar demokrat besoj se ka diku te 50 mandate, nuk e di saksoni, nuk e ka, jo, 60-a, 74 plus 3, 77, 63 kanë këta tjerët, 59 mandate. Diku te 60 mandate. Sot, Sali Berisha ka 13. Po ja 15, po ja... 13 do të deklaruar, po akoma që janë deklaruar një pjesë. 15 po ja të deklaruar, se janë duke dhe dy. Atëherë pjesën tjetër e ka Lulzim Basha. Do të thotë që emrat i ka vënë Basha në listë, nuk i ka vënë, s'ka pasur fuqi doktori, përveç jo, tradicionale. Ka edhe nga ata që janë smart dhe din që se ale verdis varet ku marrin. Gjithsesi, ne biseduam përpara, një pjesë e mirë aty janë duke pritur se si do shkojë loja, se ku do vënë. Nuk ka lodhje në këtë rast, ka një Big Brother i cili narrëtyrisht nuk ri duar kryq që të dalë ai tjetri dhe të thotë, shikoj se mua mbush mendja shkoj me Berishën. Sepse në 59 veta vërtet kanë dalë këta antarë të sektit paramilitar berishian si kamikaz. Sa e bukur kjo. Sekti paramilitar berishian. Po jo. E bukur. Po që se nuk e bindim të popull që kemi të bëjmë me një sekt paramilitar me synimet e qarta destabilizim në vend, ne nuk kuptojmë çfarë po ndodh Shqipëri dhe po diskutojmë parti politike. Dhe pranojmë gjithë që ishte një kuvend që ishte turp i Zotit në mënyrën si organizua, që nuk ishte as element demokratik, por ky është populli. Jo, këtu nuk do të qëndrojmë, nuk është populli. Por sekti i cili funksionon. Shkoni në sektet e këtyre Jehovanëve, shkoni në aktivitetet e tyre të shifni. Tipikisht ky aktivitet. Deli pari atje dhe gjithë në një turm, si mund të arrit deri kaq mërti që ajo turm në mënyrë sinkronizuar të fshallente kur zgjidhet emri i Shtetit Bashkuar të Amerikës. Kjo duhet të jetë shqetësim mbarkombëtar.
Ne nga ky moment unë do të përpiqem dhe do të përpiqem të organizohem që të themi kush është Amerika dhe kush janë jo interesat e Amerikanë në Shqipër, po kush janë interesat e Shqipërisë në Amerikë. Sepse ne sot e kësaj dite po arrijmë të i socializojmë një mendësi në Shqipëri që ajo guvernatori Amerikanë bën nga ligjë në Shqipëri. Dhe nuk arrim në akumat kuptojmi që falë këtyre guvernatorve në sot po jetojmë të prosperitet që kemi dhe këtë sovranitet që pretendojmë. Po a i arrojmë të gjitha këto gjëra, sa arrojmë në theshtatin kur u futëm në atë vorbul ku lufta civile ishte në krah dhe ishin këto trupat të cilat i thonim aman hajde dhe kur erdhën dhe kur ta shpëtuam tha po i çdeshit tek ne, ne jemi vend sovran. Ne jemi një vend sovran që nuk dim të administrojmë veten tonë, një vend sovran që do ta përfundojmë e quajmë demokracia të paçavurë që u bën 11. Ja, kjo demokracia numra është me që? Jo, së është numra demokracia. Numra, se pari është është mendësi demokracia, nuk është numra. Ku mendësi, po flasim... Dhe nuk është... Mendësi. Jo, ja të shpjegoj. Jo, jo, se jo, nuk është demokracia. Se tani po prodhojmë imazh, sikur ai 11 që atje pas ka qenë ajo e cila do sjell demokracinë në Shqipëri? Po ka 3 ditë që merrem vetëm me atë, mo. Jo, po merremi, por... Po s'kemi qa merremi, jo, bukur... Po këtë pra po të merremi, se... Ka 3 ditë që... Fenomen që ka të bimë të njësë... Jo, ma jo, po ka të njësë me Shqipërisë, mo, zotni. Ora nuk është ka që thjesht, mos a mendojmë ne, që Sali Berisha mori Partinë Demokratike. Nuk është ka që thjesht. Ora po merë Partinë Demokratike një person i cilit vjen i dërguri presidentit Amerikës dhe të thotë me këtë person nuk bashkëpunojmë. Pse e lanë kandidonte? Pse e lanë kandidonte? Sepse vendimin e kanë pasë më përpara zgjedhjeve. Ju duhet të kuptoni një gjë që nuk funksionojnë gjërat ashtu siç duam ne. Sepse çdo gjë ka skemën e vet funksionimit, plus ka dhe momentin, ka dhe mënyrën si funksionon demokracia. Se kur ti drejtohesh drejt për drejt nga i dërguari president amerikan, që orë zotnik me këtë nuk bashkëpunojmë, para ti parsi do të kesh pasoja po që se zgjedh këtë, dhe ne vazhdojmë të vemi 5.000 veta, 10.000 veta në stadium dhe të përtasim poshtë Amerika, dhe ti po më diskuton mua pse e la Amerika, sepse ka dhe faktor tillë në Shqipëri. Sepse du të kuptojmë që jemi të rrethuar nga njerëz, nga shtetet të cilat kur nuk kanë punuar për Shqipërisë. Domethënë ta gjitha 5.000 veta e njerëz të paguar, të mirë organizuar për të vajtur atje nga sekta. Diskutim që vjen diskutim dhe një çtë tillë. Pse mos edhe kur un kam gjithë argumente për të thënë që ti vjen fërshëllën aleatin ton i cili po ka punuar për stabilitetin e këtij vendi dhe që është një nga pjesët kryesore të stabilitetit dhe prosperitetit në këtë vend. Dhe ti i fërshëllën atia dhe arrin të përshëndesësh dhe të miratosh një shprehje për dorën në atë kuvend që ambasadë amerikane na është bërë si ambasadë sovjetike. Do të thotë që këtu ka rënë demokracia dhe demokracia amerikane është rrëzuar në Shqipëri. Po nuk rrëzohet demokracia amerikane. Kjo u thrit atje pra. Se, dhe nuk dëgjova njerëz që do të thënë më të madhe këtë problem. Militantët janë njerëzit që fyshëllën gjithë ditët e vendit, më që kanë vjedhur vendin e tyre. Është mendësi demokracia. Është mendësi, nuk është tuf. Nuk është tuf dhe të gjithë tendenca për ta paraqitur demokracinë si një tuf njerëzit të cilët shkojnë ndaj profetit dhe pas profetit. Profeti nuk ekziston, shenjtori nuk ekziston, po kush ekziston? Ekziston komandanti zotni. Ekziston sekti. Dhe sekti në Shqipëri është sa shpirtëror, por kur ai futet politik, dhe aq më tepër implikon politikën me partnerin ton kryesor, dhe nuk është partner fjalë zotni. Është ai i cili ne sot me sapo shohim në Shqipëri, nuk po bëhet politik për të kuptuar shqiptar çdo thot Amerikë në Shqipëri. Që të arri në stadiumet e Shqipërisë, pra në qëndë në kryqetin e Shqipërisë, të bërtitet kundër Shtetet Bashkuara të Amerikës dhe ne të vazhdojmë flasim Sali Berisha mori partinë, s'mori partinë, jo zotni, gjithë populli shqiptar duhet mbajë një qëndrim në këtë rast. Dhe këta njerëz duhet t'i qerrojnë nga Shqipëria, jo t'i përjashtojnë dhe nuk diskutohet për parti këtu. Këtu diskutohet çështje kombëtare. Dhe unë këtu e trajtoj problemin se s'mi intereson fare kush e merr PD-n. Se në fund fundit për Partinë Demokratike nuk janë këta individ. Në qovë se militantët nuk kuptojnë që sa një parti demokratike e fuqishme dhe realisht e fuqishme, do t'i sjenë në pushtet e një parti e cila ka në themelë dhe të lijat anti-amerikane, përveç se ka për të mbajtur drejt shkatrimit, asë gjëmë tepër nuk ka për një bërë. Tani, them një qka... Dhe këtë fënë nuk e destabilizon, do të sako t'i eshi NATO, s'ti jo Sali Berisha, po që ka bërë Sali Berisha dhe gjithë miqtë e tia, po asë kushtë për të atë, unë do të them vetëm një qka për këta partnerët tanë. Dëgjoj një ditë lajme, Hila, po. Që një qytetar shqiptar ishte arrestuar sepse kishte mashtruar për diplomën e gjimnazit kur kishte aplikuar për vizë në ambasadën amerikane. Edhe siç e kemi në mendja shqiptare, duke menduar që ata kanë informacione për çdo gjë. Ai e kishte falsifikuar diplomën 93-shin. Ka 93-shin, deri tani është djeg 3 herë Shqipëria.
Dhe ata e kishin atë, atë që donin, për të vërtetuar. Për ne kemi njerëz që kanë menaxhuar rreth 30 miliard euro për 8 vjet, që kanë ardhë me këput, me balt, me opinga me balt në këtë vënd. Nuk i kanë këta partnerët tonë këto informacione për këta hajdutër. Më këto më shqetëson, më shqetësojnë parat e vjedhura taksa tonë. Nuk më shqetëson asë një gjë tjetër. Nëse vërtet ta partnerët ta na duan kaj qumë, duan që ne t'jemi një vënd model, se bëhemi shumë kolaj model. Ne, koha ka të reguar që ne reshtohemi dhe bëhemi një model, shumë kolaj. Mi afton t'kesh pak vëndet, në 30 vjetë, në vëndin tonë, ja 120 miliard euro, po të logarisësh me 4 miliard euro bugjetin e shtetë, të menaxhuara nga po të njëtat ftyra, po të njëtet njërës, po të njëtet persona, po të njëtet biznesmen, po të njëtet grupa interesi, që paguajnë dhe foltoren, që paguajnë dhe jo foltoren. Kjo është vërtet, i paguajnë të dy, kanë ndjerë eksperiencë, ka luftë... Dhe foltoren dhe jo foltoren, brënda për dësë, nuk po flasë të jonë, po po të themë edhe balit dhe partizanët. Pa tjetën. Kështu që mua kjo më shqetëson. Dhe nëse këta partnerët tanë, na duan kaj qumë, gjukatat i kanë, spakun që është këtyre në kapë se kanë, mashën e kanë që në mos djegin duart për të kapër të njëllin, e bëjnë drecin. Por unë mendoj që ata duan që të ndodhin këto 5 gjëra, si që pëndodhin këtu, se nuk pyet Amerika për Sali Berishën, dhe asë për Lulzim Bashën, si ja një vrim në një pikuj në gjithë në 4 oqeanët e botës. Nuk del do të Sali Berisha të t'i dali për parë. Se e ka provuar në 97-ën, se që do të thot, në 96-ën, se që do të thot t'i dali shkunder. E ka provuar njërë. Êshtë i vetëmi njëri që e ka provuar në kurris që do të thot t'i dali shkunder këtyre. Se dhe paktën e dim, gjithë e dim. Dhe po në 2005-ën, Një pyetje të fundit, jemi në minutat të fundit të emisionit, e ardhmja e PD-s, unë e shikoj me dy parti përshtirë se vjenë më në pushtat. Në them do bëhen tre parti. Tre parti. Në dipë se them tre, do bëhet një parti që do jenë këtat Berishës, një parti që është e Bashës, dhe një parti që sësh atë koma me këtat dy fare. Do jenë tre fare, për mendimin tim. Do t'i... Në këtë vështrimin tim, në moment që flasim do prodhojnë dy parti, njërë që do tjetë në drejtim në Bashës, tjetër që do tjetë në drejtim në Saliut, partia Berishës në këto moment ka një revansh, dhe në revansh në saja do të prodhojnë imazhin e forcës, por veprimet e mëtejshme do fillojnë të nxjerrin një shloje, sepse strategia Berishën e përgjithësisht strategi e dështuar tashmë në opinion, dhe ajo e cila do filloj të ngrijet me një format tjetër, jo me këtë format, që është tani do tjetë format të Bashës. Është një kontingjenti tërë demokrat në popull të cilët prekosh janë ndarë nga mendësia berishiane, për nga berishizmi. Rikëtimi berishisit nuk do të thotë që ata i këthen pranë... A njërës janë zvjerë nga Berisha, ju karë në majtë. Po, berishizmi... Përsa e rëkën thetë, ju vratë 30 vjetës me Berishën. Kam gjithë në popullet me Berishën. Në qovëse në këtë moment... Po iki, po bëhet vajza ime për të marrë me politikë. Në qovëse në këtë moment, ne flasim për anti-bashist, urejta e cilve ka rritur deri për masat tila që thonë vetëm ti ka ilet i kushdojnë në këtë moment, kur fillojnë që cojnë gjakrat dhe kur Basha ta zhenë një moment ka ikur, do balafajqohen me atë realitet se... Që s'ka ndryshua asgjë. Që s'ka ndryshua asgjë dhe një dhe nuk ka absolutisht asnjë alternativë me Berishën për të ardhë në pushtet. Për të mos thonë tashme që krahas alternativën në popull, ka dhe kundër atë që shprehur qartë fare tani që ju nuk besoj e mbani mend në kuvendin e fundit të 97-s, në kuvend popullor, janë bajtur tre fjalime, a katër fjalime, ku nga fillimi dhe në fund u folë për Amerikën, që ishte armikë nëmër një partijës demokratike, ku usha Amerika, usha ambasada e tjere tjera. Iran zotit me ngurë. Dhe partijë demokratike e pagoj 8 vjetë atë shpreja tje, atë anti-amerikanizm në vetë. Dhe të pretendosh të një që... Dhe që e thamë dhjes pasë aji Gazidedja, nuk e tha atë Berisha. Po, e tha, i e tha Blerim Qela, e thanë e ca tjerë pas të rejtë. E thanë, po s'ka rënsi. Rënsi ka që fryma
e Berishës, pra se ishte ajo direktive Berishës transmetohet përmjet tyre të vegjëlve që dhe ajo frymë që është transmetuar tani do ta paguajë Partia Demokratike në 8 vjeç dhe në këtë rast me bindje plot them. Me bindje plot. Për sa kohë që nuk largohet Berishizmi jo thjesht vetëm Berisha, por dhe ata që ai do të pretendojë që ti vendos në kryet Partisë Demokratike, që do pretendojë. Gjë që nuk besoj sepse ai nuk ka përlarë askën në kryet Partisë Demokratike, përveç vetëm vetë s'ka besim. Si beson në njeriu? Çeca dhe kasht. Partia Demokratike nuk ka asnjë shans dhe asnjë gjasht të vijë në pushtet. Dhe kjo duhet të jetë vës në vesh për gjithë demokratë që mendojnë që me Berishën ta përdorin Berishën sa të largojë Lulin se pastaj vim vetë. Zoti Meshe, ju falenderoj që ishit sot me mua. Faleminderit që më dhatë mundësin t'i shprej këto, sepse me zi ka mbajtë mëse. Zoti Valteri, faleminderit që ishit me mua. Faleminderit dhe shpresoj ta ruajm optimizmin, mos jemi kaq pesimistë, se optimizmi na mban gjallë. Faleminderit që ishit sot me mua, faleminderit juve që na ndoqët natën e mirë. Shihemi rishtas nesër.